Dashi, gjatë kësaj dite do keni më shumë pushtet dhe do arrini të konkretizoni shumë nga planet si sentimentale, ashtu edhe profesionale. Ju të dashuruarit do jepni më shumë prioritet se kur jetës suaj në çift dhe do bëni gjithçka që atmosfera të mbetet e ngrohtë në çdo moment. Ju beqarët do jeni të paparashikueshëm. Financat do varen nga mënyra se si do i menaxhoni ato para që keni. Matuni disa herë para se të veproni. Demi, mundohuni të jeni sa më realist gjatë kësaj dite, sepse po nuk e bët këtë gjë. Gjërat do ju marrin ta të pjetën. Ju të dashuruarit do bëni gjëra të pamenduara dhe do merrni goxha kritika nga partneri. Pranojeni gabimet dhe gjeni mënyrën më të mirë për të kërkuar falje. Nëse jeni beqar, nuk duhet ta kërkoni dashurinë mbi qiell, ndërkohë që ajo në fakt është mbi tokë dhe shumë më afër nga sa mendoni. Do jeni të frymzuar dhe do keni ide mjaft origjinale. Në planin financiar do jeni me goxha fat dhe do ndiheni të qetë kur të shpenzoni. Binjakët, gjatë gjithë kësaj dite, do jeni në të njëjtën linjë me gjithë ata që keni pranë dhe kështu, gjërat do ju ecin më mirë. Ju të dashuruarit do jepni më tepër prioritet se kur jetës suaj në çift dhe do bëni gjithçka që atmosfera të mbetet e ngrohtë në çdo moment. Ju beqarët do jeni të paparashikueshëm. E sigurt është që asgjë nuk do jetë ashtu si më parë dhe do përjetoni kënaqësi të mëdha. Financat do varen nga mënyra se si ju do i menaxhoni ato para që keni në përduar. Gaforia. Marsi do ju jap shumë qëndrueshmëri gjatë kësaj dite dhe pak nga pak do arrini të realizoni projektet që keni menduar. Nuk do ju mungojë as maturia. Nëse keni një lidhje, dëshira për të pasur një marrëdhënie të qëndrueshme në çift, do ju bëjë të merrni parasysh edhe dëshirat e partnerit tuaj. Megjithse, duhet ta kishit bërë më parë këtë. Përsëri, nuk është vonë. Ju beqarët do keni edhe takime, por ju ëndërroni shumë lart. Do jeni përsëri të mërzitur sot. Financat do jenë në përgjithësi të mira, por nëse do bëni shpenzime, mendohuni mirë sa do harxhoni. Luani. Marsi do mundohet ju bëj disi më të disiplinuar gjatë kësaj dite. Duhet të përpiqeni me sa të mundeni të mos turbulloheni asnjë moment. Nëse keni një lidhje, mos u tregoni mosbesues kundrejt partnerit tuaj. Nëse ju e ruani në çdo hap që do hedhë ai, edhe mund të mërzitet. Ju beqarët do filloni të pëlqeni mjaft një koleg pune. Edhe ai ka kohë që ju pëlqen, por nuk ua ka shprehur nga frika se mund të humbë edhe miqësinë që keni krijuar. Për sektorin financiar, dita e sotme do tjetë e mrekullueshme. Gjithsesi, mos u tregoni as pak impulsiv për të shpenzuar. Virgjëresha, do i keni të vështirë të përqëndroheni gjatë kësaj dite dhe nuk do doni të bëni asnjë lëvizje. Në shumë momente do ju pushtoj pesimizmi. Për ju të dashuruarit do jetë dite paqëndrueshme kjo e sotmja. Asgjë nuk do ecë si e keni ëndëruar. Ju beqarët nuk do qëndroni edhe për shumë kohë me këtë status. Takimet do jenë disa dhe dikush mund t'ju tërheq goxha. Në planin financiar do jeni mjaft këmbëngulës dhe nuk do lejoni që situata të tronditet as pak. Edhe familjarët të i keni pas vetes. Peshoria. Në çdo fushë të jetës do dini të ruani kontrollin dhe të merrni vendimet e duhura në çdo moment. Ju të dashuruarit do keni momente plotë për plotë me ndodhi të këndshme. Së bashku me partnerin do bëni edhe plane për të ardhmen. Kujdes, sepse gjithë këto emocione mund t'ju bëjnë të humbisni drejtimin. Mundësitë reja dhe të jashtëzakonshme do shfaqen para jush, kështu që duhet ta shfrytëzoni deri në fund. Në planin financiar kënaquni me ato që do ju sjellin planetet. Po të kishit më shumë para, mund të shpenzonit më shumë. Akrepi. Dielli do sjell më shumë ngrohtësi gjatë kësaj dite dhe çdo gjë do jetë më e bukur. Pozitiviteti do ju shoqëroj gjatë gjithë kohës. Ju të dashuruarit do e konsolidoni jetën tuaj dhe do ndiheni shumë më të qetë. Gjërat do ju ecin ashtu si e kishit të ndëruar. Ju beqarët do jeni të përqendruar tek një çështje që ka lidhje me punën dhe nuk do dëshironi të dilni nëpër takime. Në punë do keni imagjinatë zhvilluar dhe do dini si të veproni në çdo situatë. Në planin financiar do keni fat me shumicë. Do ndjeni të qetë kur të shpenzoni për gjërat më të nevojshme. Shigjetari,
Për shkak të peripecive që do kaloni gjatë kësaj dite, ka mundësi të mbylleni brenda guackës suaj. Askush nuk do ju kuptoj dot dhe nuk do e shpjegoj zgjidhjen që do bëni. Ju të dashuruarit do jeni më të stresuar kohët e fundit dhe nuk do jeni në humorin e duhur për të provuar eksperiencat e reja. Në planin financiar do keni më tepër fat se kur më parë dhe gjendja të mbetet e qëndrueshme. Britsi api. Gjatë kse dite, nuk do doni t'i lini asgjëra sësis dhe do ecni gjithë kohës me plane. Ambicjet që keni pasur do i realizoni dal nga dal. Ju të dashuruarit do kaloni plot qaste intime dhe kënaqësit të jenë të një pasnjëshme. Bravo për këmbënguljen. Në pun do i bëni syt katër dhe do i kaloni shpejt të gjitha vështirësit që keni pasur. Në planin financiar, mos ndiqni gjithmonë instiktin, sepse ka rrezik të përballeni me vështirësi të mëdha më vonë. Ujori, mos e lini çdo gjë në dorë të kolegëve, qetësoni mërit dhe lidhuni më shumë me natyrën. Dashuria premton shumë, ndërsa financat janë të kënaqshme. Mos besoni çdo kompliment që ju bëhet, kudo ka kompromentues. Peshqit, sa do të mundoheni gjatë kësaj dite, nuk do arrini do të gjeni ekuilibrin. Do kërkoni shumë autonomi dhe mund të hyni në konflikte me të tjerët. Për ju të dashuruarit, Urani do të provokojë një stuhi të lehtë. Përsa u përket ju beqarve, do keni takime, por nuk duhet të shkoni shumë largë që herën e parë. Në punë, duhet të pranoni pa u menduar mbështetjen e kolegëve, sepse vetë nuk keni për të arritur asgjë nga ato që keni menduar. Shikoni më largë.